Rikthehemi me shqiptarë për të folur sigurisht për temën që ju deklaruam pak më herët, pikërisht ndërhyrjet e policisë dhe arrestimi. Kolegu ton Bled Marku do të lidhemi me gazetarin e Syrit Televizion Marsida Koreshi, e cila sigurisht ka qenë në vendngjarje. Mirëmëngjes Marsida. Përshëndetje Marsida, kënaqësi të kemi. Mirëmëngjes Flavio, mirëmëngjes Tori. Atëherë mund të na bësh me dije se çfarë ndodhi mbrëmë me kolegun ton Elam kur u arrestua, u fut në le të themi në komisariat dhe më pas është liruar. Po ndërkohë çfarë ka ndodhur? Atëherë direkt pas arrestimit ne shkuam në komisariatin numër 4 bashkë edhe me banorët të mbështetës që ishin pranë tij në këtë moment dhe ishte pastaj një situatë krejt ndryshe pasi policët u sollën njësoj sikurse u sollën edhe me Bled Marku në momentin që e shoqëruan me arrogancë, me prepotencë, nuk lejuan familjarët, nuk na lejuan ne, nuk lejuan gazetarët që të hynin në ambientet e komisariatit numër 4 për të marrë vesh arsyen se pse ishte shoqëruar kolegu i Bled Marku ndërkohë që po protestonte në të drejtën ti, si banori zonës së Laprakës, pasi edhe shtëpia e tij rrezikonte të shëmbej nga projekti i ndërtimit pa u shpërblyer, pa u dëmshpërblyer, pa u shpenzuar në vlerën e tregut, ashtu sikurse e kërkon edhe ligji. Më pas policia erdhi edhe na ndaloi në momentin që avokatja e çështjes po jepte sqarimin e saj ligjor lidhur me këtë situatën, një deklaratë drejt për drejt të transmetuar edhe në Syri Televizion, në momentin që policia vjen, ndërhyn edhe në ato momente, na kërkon që të largohemi në ambientet e komisariatit numër 4, ndërkohë që gazetarët lejohet të raportojnë pranë çdo institucioni publik, nuk ka asnjë ligj që e ndalon të raportojë gazetarin të jap deklaratë dhe të qëndrojë përballë këtyre institucioneve. Por na kërkuan edhe aty që të largoheshim, banorët u detyruan të largohen pasi na treguan edhe forcën, do të largoheni doni apo s'doni, mund të përdorim edhe forcën, ishin pikërisht këto fjalët që janë shprehur nga forcat nga uniformat të blu. Por çfarë le të themi, çfarë ndezi, çfarë provokoi policinë deri në këto nivele sa të fillojnë të përshkallëzojnë dhe ata veprimet e tyre? Në çpik është protesta e banorëve të 5 majit dhe Laprakës dhe ai shqetëson ky bashkim forcash dhe kauzash? Sigurisht që bashkia është shqetësuar sepse askush nuk do që banorët të tregojnë qëndresë, të gjithë duan që banorët të heqin dorë, t'i japin dorë bashkisë që të vazhdoj punën e saj, por këtë nuk e kanë treguar banorët e Laprakës, as ato të 5 majit dhe as banorët e tjerë të Tiranës që kanë ardhur në mbështetje e kauzës së tyre. Ato kanë treguar qëndresë, kanë protestuar herë pas here, ne kemi parë në protestat e tyre, që prej datës kur është shpallur vendimi për të prishur këto shtëpi, që prej momentit që nuk ka një marrëveshje të saktë që të thotë banorëve se ju do të zhvendosni në një ambient tjetër, apo t'ju siguroj atyre strehimin, banorët kanë treguar se do të protestojnë dhe vlen për të theksuar se protesta e tyre ka qenë paqësore. Ne kemi transmetuar në Syri Televizion, çdo protestë ka qenë paqësore. Nuk ka pasur asnjë incident apo provokim nga ana e banorëve plas, se më pas ka ndërhyer policia dhe janë shoqëruar momente tensioni mes banorëve dhe policisë për shkak të pranisë së këtyre të fundit. Një tjetër gjë që vlen të përmendet është fakti se banorët kanë marrë leje për çdo protestë. Jo kanë marrë leje sepse tashmë me vendimin e gjykatës kushtetuese nuk duhet më të marrësh leje për të protestuar sepse është një drejt, po, është një drejt kushtetuese, por kanë njoftuar që policia të jetë në dieni për bllokimin e qarkullimit që mund të ndodhë në protestë, që edhe kjo është e lishme, nëse do të shikosh ligjin, protestat sigurisht devijojnë qarkullimin automjeteve dhe kjo është e lishme, pra shkollë sa i ka të drejtën të protestojë. Një protest e lishme e qetë dhe brenda të gjitha normave. Sipas informacioneve që ti ke Marsida, do të vazhdojë kjo proteste edhe në ditët në vijim, ndoshta duke filluar që nga dita e sotme? Patjetër, protesta do të vijojë, ju e dëgjuat edhe deklaratën e Bled Markut e gazetarit tonë që nuk do të ndalen. Kjo reprezale e policisë duket se e shton edhe më shumë, edhe më tej revoltën e banorëve, jo për të tërhequr pas, po për të vijuar kazën e tyre, për të protestuar për të drejtat e tyre dhe drejta e pronës është një kauzë kaq e madhe sa e thash edhe pak më parë, jo vetëm banorët që preken, por edhe banorët të tjerë u kanë dalë në mbështetje në mënyrë solidarizimi për të qenë aty me ta, për të mbrojtur të drejtën e tyre të shtëpisë që kanë punuar fort për kaq vite për të pasur një banesë. Sigurisht gjithë e dimë që shtëpia është investimi më i madh që njeriu ka, edhe smundet që bashkia, qeveria, shteti të vinë një ditë të bukur me dije dhe të thotë ju do dini jashtë sepse këtu do të ndërtohet, këtu do të bëhet shesh ndërtimi. Pikërisht sa i takon këtyre projekteve, le të themi paksa obskurante të Bashkisë së Tiranës, a ka pasur zhvillime dhe përpjekje nga ana e institucioneve pikërisht për të sqaruar këta banorë dhe për të hedhur pak dritë mbi projektin dhe mënyrën se si këta njerëz do të kompensohen dhe do të ristrehohen
edhe në mënyrë të përkohshme ndërkohë që ndërtohet, por dhe pas mbarimit të projektit. Ka pasur vetëm deklarata fasad, paktën nga kryebashkiaku Erjon Velia. Ajo është pyetur nga gazetarët, është pyetur nga mediat, është pyetur për interesimin e qytetarëve, pasi ai vetë nuk ka dalë me një deklaratë që të sqaroi banorët si kryebashkiak i Tiranës, dhe ka thënë që ata do të shfrytëzohen. Të gjitha kanë qenë në deklaratë në vazhdim e propagandës, pasi nuk ka asnjë marrëveshje të firmosur prej tij. Kjo është edhe ajo pse shqetësohen banorët e këtyre zonave, sepse nuk ka asgjë të shkruar në letër. Ka vetëm disa fjalë të thëna gjetiu nëpër studio televizive apo nëpër intervista që janë gazetarët ato që pyesin, dhe kryebashkiaku thjesht jep premtime se po do të dëmshpërblehen, po do të shpronsohen dhe po do të kenë një strehim të sigurt, por asgjë nuk është me marrëveshje dhe asgjë nuk mban një firmë që nesër pas nesër ata të përballen në drejtësinë nëse ju del nga fjala. Në fakt, Marsida, në ditën e djeshme patëm në studio edhe nën Lizën, zonjën mirëditore e cila lexoi atë letrën e saj dhe foli si burnesh në Komisionin e Ligjeve pikrisht në lidhje me këtë shqetësim edhe me këtë padrejtësi që po i bëhet asaj dhe gjithë banorëve. A keni dieni ditën e natën e mbrëmshme ka kaluar Liza bashkë me familjarët e saj në rënojat e shtëpisë? Çfarë po ndodh me të? Po sigurisht u bën disa net tashmë që të gjithë ata banorët, të paktën ata që mbetën pas një strehim, po e kalojnë natën të ftohtin në temperaturat e ulta, siç e dim tashmë edhe me shi në rënoja pa pasur një banesë të sigurt, dhe kjo është në fakt për të ardhur keq dhe është një pamje shumë e trisht për Shqipërinë. Megjithatë, pyetja e fundit është kur është data tjetër fatkeqe e takimit të forcave të bashkisë dhe banorëve të 5 majit veçanërisht. Duket se ka një njoftim në fakt. Nuk dini se më dëgjon Marsida? Qartë. Po, të dëgjoj. Ende nuk e kemi një datë se kur do të jetë përballja e radhës e komisariatit e forcave të Inukut me banorët e 5 majit. Megjithatë, Syri Televizion, si në çdo moment, do të vazhdoj të ndjek edhe këtë protestë. Marsida, të falenderoj, të përshëndesim. Patjetër, ne do të jemi aty për të raportuar gjithçka që ndodh dhe për të qëndruar në krah banorëve dhe kauzës së drejtë të tyre. Faleminderit dhe punë të mbarë.